në emisionet dhe me marrë deklaratat. Me sharu ato gjona cilat janë nga njerë din me qenë të pasharume, nga sheshi krye qytetit, edhe sot si gjdo, pëthuaj se gjdo dit tjetër, Vali do në asil përgjigjet e qytetarve me një temë interesante cilin e kemi përzgjedh, do bisedojmë me musafir ndryshëm, materiale, kuzhinën. Shumë çka. Kjo rubrika e kuzhinës sidomos është shumë e lezetshme ku Vali mundohet që çdo javë me na pru receta të ndryshme, të cilat sigurisht mund t'i provoni edhe ju në shtëpitë juaj më një herë pasi që eshin në emisionin. Këtë edicion po e nisim me një bisedë që do e realizojmë përmes Viber. Do e realizojmë pikërisht për një temë shumë interesante, bëhet fjalë për performancën e Lugatit në Big Brother, ku është komentu edhe është stër komentu veshja e ti, veshja këmtare, cilën pak a shumë edhe e ka manovru në stilin e ti e ka këthy, e që si duket kjo nuk ju ka pëlqy një numër të matë të qytetarve, mbi gjitha edhe atyre që pikërisht me këtë temë, me këtë pjesë merën gjatë gjithë kohës, edhe ja ka kushtu një jetë, ndoshta është kritiku dhe të thot edhe për mënyrën e veshës, ashtu siç e përmende, po kritikat sëro dhe vinë nga dikush që mirët kështu në detaje me veshën, me punimin e tyre. Ne i themi përshëndetje dhe faleminderit shumë që ka gjetë kohë me nda me neve këto kritika, zonja Zeneli, Dita Zeneli. Përshëndetje. Fillimisht më trego se që shkoj dita sot, që është kjo pas dite. Dita si çdo ditë tjetër, na jemi pak të angazhuar, pritemi festat. Kështu që në Prag e kemi festën e pavarësisë së Kosovës, kështu që jemi të punuar të drejtë. Kështu që një pjesë të madhe ja kushtoni sigurisht festave, sidomos kur e dim që veshët këmtare janë ngjë gjatë preferuar gjatë këtyre festave. Dita e përmendëm edhe me Blendin paka shumë në prezantim, bëhet fjalë për veshën apo performancën e Gjonit, apo ndryshe që është njëhet Lugati, e që është kritiku edhe nga ana jote, si ndoshta si nga një numër tjetër i qytetarve, cilët nuk e kanë pëlqy, mirë po më sakt nga ana jote që kini e jetë që vetë se ja kushtën veshjeve komtare. Për çka? Po, është, pse, realisht, është kritiku? Në fakt, unë kërë e këmë po vetë komet pa komet, me qënë se trej ansamblave, valtarve dhe tri trejat që ne bashkëpunoj me ta non-stop prej aty kanis, edhe unë kërë e këmë po direkt do me thonë komet pa komet edhe e këmë shpërndon pa që në tim e zërtare të organizatës, për të cilën nuk më ka orë as pak mirë. Nuk jemi kunder me u vesh, me promovu sepse dhe na vetë jemi për të, dhe nuk do me thonë se kush e vesh, Lugati apo dikush tjetër. Me rëndësi është me u vesh dhe me paraqit ashtu qysh edhe e kem traditën. Zonja Zeneli, çka nuk shkoi tek veshja e Lugatit? Nuk e di se në... Cila detoje, ndoshta ju penguan ma shumë të juve? Pjesa lartë ka qenë e digjenerume komplet, nuk e di çka kam për cilë, qëfar mesajji ka dhonë për mes asoj pjese. Po i referoni pjesës atë i dukshme? Me gurë, lakurici, edhe normal që ajo nuk kërkon hesh, nuk esh ke përpos tirë që të poshtë që ishin të manë. Dhe kjo me të vërtet nga ka shgënyu shumë, sepse nga punojna me vitit tëra për këtë punë edhe mundohme me promovu të tritë të trejat. Si organizat, mojmë trajnime qdo vjetë në promovimin e veshjeve, në promovimin e vekë, në artizanale, në zdo sen që është e mirë dhe që përgjën mesajet mira. Po, tash, kur e ke bo dhe reagimin në media, është thënë se nuk do e lesh vetëm me një shkrim nëse veç vazhdo një gjë e tilë, për çka sakt ka qenë fjala? Po, nështë në si qëshni e grove që organizata jo në kombi 120 të antare, nona krye familjare të cilat punojnë dhe e kemi atë fuqin, ndoshta edhe përmes protestave, edhe përmes alarmanteve, gjonave, do me thonë me u taku dhe me institucionet tona që dësene do të me u ditë deri në cilën pikë do të me jetë. A ka pas reagime për këto komente që vetë se i keni dhe një? A ka pas njërë që ka përkroa dhe njërë që ndoshta kanë qenë të mendimit ndryshëm nga ti? Kemi pas edhe ftyra publike që latë kanë dhonë njëjtën ankesë si na,
kemi pasen nga diaspora, sepse na jemi shumë lidhën ngusht me diasporën, punojna fort me ta, me vitet të tona, ata janë që na mbojnë kom, edhe na mbojnë gjallë, me punën përmes grave që ata bojnë për Rusia,